Na Candina Coach, Nuri Seferi, ndërsa në këndin e katërt, Laszlo Davor Hubert. Me siguri, 49 fitoret e Laszlo Hubertit, deri më tash në karrierë, flasin mjaft për cilësitë e këtij boksieri, i cili sonte do të sfidon Nuri Seferin. Është kjo luftë e cila njërit nga këta dy boksierë do t'ju hapë shtek që të luftojnë për 4 më të mirët në Evropë. Kjo vashje bukur. Nëse këmë bëhet fjallë për një fëmi të bashkat dhëtarëve tanë. Filloj raundi i parë, shikues të nderuar, Nuri Seferi, Laszlo Hubert. Kjo sfidë do të zgjatë 8 raunde, nga 3 minuta kuptohet. Ja pra, boksieri hungarez i pari merë guzimin që të sulmon. A i sulmon me të djathën, mirë po, Nuri ju është majtak dhe normalisht dhe... Ja pra, sërish e refrenet Osa Mirë me qenë shqiptar, me këto refrene arrin përkraja për Nuri Seferin, normalisht për t'i dhenë kurajo që sa më lehtë të kalon kunder boksierit Laszlo Davor Hubert. Nuri ju është përgatitur për këtë sfit një kohë të gjatë, stërvitit i ka zhvilluar kryesisht këtu në Zvicër, në kampin e ti, zbashko me vllahun e ti, i cili kohë më parë arriti të shënon fitore triumfale kundër boksierit spanjoll me provenienzë braziliane. Abra, të zoni referenet Nuri. Abra, goditjet e Nuri Seferit janë këtos goditjet e marat e Nuriut, i cili e ka marrë me shumë seriositet kundërshtarin e ti. Nuk u zonë tilë asgjë rastit, nga se nuk ka kundërshtar të forë dhe të lehtë. Të gjithë janë kundërshtar të papërshtatshëm iniciativ e Nuri Seferit, isili shpresojmë që këtë sfidë ta përfundon shumë më herët se sa që është e para partë të zhvillohet në 8 raunde. Nuri ju vazhdimisht sulmon me të majtër, tërsa e djathta e ti, jo paker, i ka vendosur fatin e shumë meqeve në karjerën e ti. Thamë se Nuri ju deri më tash ka pas 25 meqe, 37 fitore, 21 nokaut, 8 disfata.
majtër. Iniciativë absolute e Nuriut dhe këto përfundon randi I parë shikues të nderuar, të cilin shpresojmë se Nuriu e ka regjistruar në favor të tij, nga se iniciativa ishte dukshëm në anën e Nuriut. Ndërt, shpresojmë se nuk do të vijë në pyetje randi I parë, kaloj në shenjë të Seferit. Si pas asaj që unë si e njoh Nuri Seferin, reagojnë në atë mënyrë si që thash pikëspari, e mbajti në fillim distancën dhe reagojnë në ato momente kur duhej të reagon Nuri Seferi. Po, disa herë goditi kundërshtarin. Po, disa herë goditi dhe besoj që do ta vazhdon në këtë mënyrë, nëse vazhdon në këtë mënyrë Nuri Seferi do të ketë shumë. Pyetja s'do të vjen në pyetje me siguri, në fitoria nuk do të vjen në pyetje me siguri. Nuk do të vjen, po. Falenderojmë Albert, në çdo moment do të fillon raundi I dytë, shikues të nderuar. Fillimi I raundit të dytë. Lashtë Roberto është pak më I gjatë se Nuri Seferi. Mirë po, Nuri ju do të bëndë shmos që ka pra një goditje me të majtën. Tash për tash do gjë është në regull, një luft e pastër. Iniciativa është në anën e Nuri Seferit, kjo vërehet mirë. Ja pra goditje me të djatën. Ja, edhe boksieri hungarës nuk është as pak naiv. Ja, pra, goditje, poshtë brezit janë të ndaluara dhe ato shkojnë në dëm të boksierit hungarës. Kuptohet, nuk lejohet lufta jo sportive. Lasto Hubert para Seferi goditje direkti Nuri Seferi, cilë ka përfunduar në fytyrën e Laslo Hubertit. Me çdo kusht boksieri hungarës orvatet që ti shmanget goditjeve të Nuriut, tash për tash nuk ishte sukses. Nga afër Nuriu është mjaft I rrezikshëm dhe pikërisht nga afër ai pritet ta përfundon. Luftën me kundërshtarin e tij. Ka pra këmbim goditjesh nga dy boksierët. Kuptohet në numër shumë më të madh janë ato të Nuri Seferit. Ja dhe një goditje me të madhe në cila përfundon në fytyrën e Laslo Hubertit. Ashtu Nuri vetëm nëse vazhdon me këtë ritëm nuk do të vijë në pyetje fitoria e Nuriut. Arrin me shumë sukses të eskivon boksieri hungarez dhe po pasloje me të djathën eventualisht të godit boksierin tonë. Mirë po, ja pra, a e është mbyllur në gardin e ti. Bëtë janë për boksier një aftë të qëndrueshëm. Tash për tash, raundi I dytë. Dohet me zdo kusht boksierin të hap gardin e boksierit të hungarez me të majtën dhe me të djathën, eventualisht të përfundon svidën para kohë. Ka pra një goditje me të djathën. Dhe në këto moment përfundon në raundi 2 shikues të ndërruar. Albert, përfundon raundi 2. Si pas asaj që shihet deri tash, Nuri Seferi është shumë I koncentruar dhe shumë mirë reagon. Mjaft aktiv. Mjaft aktiv. Po. Dhe trambet e Nuri Seferit janë shumë të bukura deri tash. Besoj që shpresoj që deri në fund të këtij goditje precize do të vazhdonë më tej, do të vazhdonë. Me siguri. Me siguri besojmë që do të ketë fitore në fund. Jemi të bindur, nuk dyshojmë as pak. Thank you.
për ndryshe kontaktet të cilat i këshim para sfidës së sotme në taborin e Noris Eferit. Ajna deklaroj se do të bënd shmos të shënon fitore sante, ti hap rrugën karierës së ti për të sfiduar apo për të luftuar në të armen për titullin mes 4 bokserve më të mirë në Evropë. Jam përgatitur një kohë të gjatha, me shëndet një e mirë, kondicion kam jam dhe besoj se fitorja nuk do të vijë në shprehje. Raundi 3 shikues të ndëruar mes Noris Eferit dhe Laszlo Hubertit. Besoj se ka tërmuar boksirin hungarez. Ja dhe përmuar dy goditje të Noris Eferit të dyshet e boksirin Laszlo Hubert, të cili tash i numëran arbitri kryesori këti takimi. A i ngritet dhe sfida do të vazhdojnë. Të gjithë tash kërkojnë fitore të Noris Eferit. Edhe një goditje Noris Eferit që kusë të ndërruar. Jemi duke shikuar momente kur boksieri hungarez ndodhet në momente mjaltë kritike. Mirë, ja tash edhe një ngritet boksieri hungarez, arrit të merë vehtën dhe kështu ja edhe një herë, edhe një goditje me të djathtën e lirë ka humbur dyshën e boksierin hungarez Laszlo Hubert, i cili nuk shpeshëm se pas këti direkit e Noris Eferit edhe Noriu shikues të ndëruar shpallët fitues. Noris Eferi shënon fitoren e tij të 46 në karrierë, fitoren e 32 me nokaut dhe gëzim i madh këtu në palestrën sportive në Porto. Mëse 3000 shikues përkrahin, arrin të përkrahin Noris Eferin dhe kështu të përshëndesin fitoren e tij të radhës. Do tjetë kjo fitore cila boksieri tanë i hapë rrugët për të sfiduar 4 boksierët më të mirë në Evropë. Dhe kështu tash shpesojmë se Noriu pas disfatës kunder boksierit nga Polonia, Glavaski do të ketë shumë më lehtë dhe besojmë që në të armen boksieri unë të në gëzdan me fitore. Ashtu si shna këzoj dhe plau i ti se për seferi, arrim së pari urimet nga stafi i ti, të cilët kanë përgaditur Noris Seferi një kohë të gjatë. Dhe tash do të pasojnë intervistat e kolegëve tanë këtu në ringun e Burdorfit. Ishte kjo një fitore në raundin e 4 para kohët të boksierit tanë, i cili dorën në zemër nuk e pat as pak let, nga se Laszlo Hubert nuk ishte as pak në jenë. Mirë po arriti të bije 32 e si pasoj e kësaj arbitri kryesori këti takimi nërpreu meqen e Tysonit. Noris Eferi cili nifet me nofkër Tysoni shqiptar vazhdon si pas itinerarit të parapar, shënoj fitore në radhës dhe kjo fitore në gëzon të gjithëve, nga se arrijet në një moment kur mësë së te përmi nevojitej Noris Eferit. Dhe tash dikurët 3000 shikues intonojnë, këndojnë himnin kombëtar. Festa vërtet në Burdorf, shikues të ndëruar. Noris Eferi arrin të fiton ndoshta sfidën kryesore në karjerën e ti, fitore cila do t'i hap rrugët për të arritur synimin e ti. Dhe në këto momente akti kryesor, momenti kryesor kur Noris Eferi do t'i ngritë dora në shenjë fitoreje. Ja pra, Noris Eferi, shikues të ndëruar, shënon
fitore dhe ishte kjo një fitore para kohë, jo shumë e lehtë, mirë po fitore e cila ishte pritur. Albert, ashtu si që para bam, fitore i takoj boksierit ton, boksierit shqiptar, i cili përtej. Mjaftë e rëndë do të them shtu, por fitore e merituar e Nuri Seferi. Si që thash edhe Pikës Pari, ja uroj njerë Pikës Pari fitore Nuri Seferi dhe i lëshiroj sukses për kampion botëror dhe që e shumë bukur që e tregoj vetë sonde Nuri Seferi në këtë mënyrë. Sigurisht, u dëshmua si bokser i pamposhtur, bokser stabil, bokser i cili dinë çka don, bokser i cili dal nga dal, po arrin atë të cilën e ka ëndër në karrierën e tij të lufton për titullin kampion e kështu me radhë.